Përshëndetje, ja ku jemi sërish bashk në leksionin e tretë. Tema që kam përzgjedhur për sot janë hidrokarburet. Mendova që të bëja këtë tem, si tem leksioni, për arsye të ndryshme. Para njëherë në javën e kaluar, unë kam ngarkuar një video për të ardhur në ndihmë nxënësve të klasave të nënta që njihen për herë të parë me kimin organike, dhe pikërisht njëhen për herë të parë dhe me këto terma. Por edhe për nxënësit e gjimnazeve dhe studentët njëkohësisht të kenë një njohuri të përgjithshme në lidhje me klasifikimet e hidrokarbureve. Është një temë relativisht shumë e gjerë, sepse për pos emërtimeve dhe klasifikimit të tyre, është edhe mënyra e gatitjes, pra mënyra e përftimit ndryshe, të gjitha reakcionet që marrin pjesë hidrokarburet dhe si, domethënë, të gjitha përdorimet e hidrokarbureve në industri, sidomos në industrinë e përpunimit të naftës. Po e kam dar këtë leksion në tre në leksione të më të vogla për arsye që të mos ngarkoj dhe të mos i shpjegoj të gjitha njohurit në një leksion të vetëm. Fokusin kryesor sot e kam vendosur tek emërtimi i hidrokarbureve, mënyra e tyre e klasifikimit dhe dy reaksionet tipike që bëjnë që gjërësisht përdoren dhe bëjnë pjesë këto hidrokarbure. Atëherë, po e nisim me çfarë janë hidrokarburet. Janë komponime që bëjnë pjesë në grupin e kimisë organike. Janë komponime që përbëhen vetëm nga dy komponent kryesor ose nga dy element, nga karboni dhe nga hidrogeni. Si e klasifikojmë ne hidrokarburet? Ato klasifikohen në hidrokarbure aciklike, ose ndryshe jo me cikël, ose ndryshe lineare, varet si i keni emërtuar ju, dhe hidrokarbure ciklike. Hidrokarburet aciklike quhen ndryshe alifatike me varg linear ose me varg të degëzuar dhe janë të ndara në dy grupe, në hidrokarbure të ngopura dhe hidrokarbure të pangopura. Në hidrokarbure të ngopura bëjnë pjesë alkanet dhe karakteristikë e këtyre e kësaj klase është prania e lidhjes një fishe midis dy karboneve të një pasnjëshme. Emërtimi i alkaneve është mbaresa ose prapashtesa an. Dhe më pas në slajderat e mëpashëm unë kam vendosur se si emërtohen 10 alkanet e parë duke u nisur, pra emërtimi kryesor ose rregulli kryesor është duke u nisur nga numri atomeve të karbonit, përcaktohet para shtesa, plus prapa shtesa është gjithmonë an, që tregon që kemi të bëjmë me një alkan, do të thonë kemi të bëjmë me një hidrokarbur të ngopur. Dhe formula e përgjithshme, siç ju e shikoni këtu, është CnH2n+2, ku n-ja është numri i atomeve karbon. Mund të jetë për C, për nën të barabart me 1, C-ja do të jetë C1 dhe H-ja do të jetë 2 herë 1. 2 plus 2, 4, do t'jetë CH4, ose alkani i parë që quhet ndryshe metani. Hidrokarburet e pangopura ndahen në dy klasa të mëdha, që janë alkene dhe alkine. Alkenet kanë si karakteristik kryesore pranin pra të lidhjes dy fishe karbon-karbon, që kjo lidhje dy fishe mund të jetë në fillim të vargut, mund të jetë ose në mes të vargut. Nuk është e thënë që të gjitha alkenet ta kenë lidhjen dy fishe të pranishme vetëm në fillimin e vargut. Formula e përgjithshme e alkeneve është CnH2n. Pra ju e shikoni që në dallim nga alkanet kanë dy hidrogjene më pak, pikërisht kanë dy hidrogjene më pak sepse kanë praninë e lidhjes dy fishe midis pra atomeve të karbonit me njëri tjetrin. Emërtimi i alkeneve është i njëjtë si tek alkane, do me thënë diqet e njëjta regull,
Por shtohet tashmë prapashtesa N duke specifikuar që kemi të bëjmë me një hidrokarbur të pangopur, në këtë rast me një alken. Kur ju dëgjoni propen 1, kur ju dëgjoni penten 2, kur dëgjoni hexen 3, me njerë ju shkon mendja që keni të bëni me një alken dhe pikërisht vendosja e numrave 1, 2, 3, pas e mërtimit të një të vargut linear më të gjatë që ju zgjidhni, sepse mund të keni alken në varg linear ose mund të keni alken në varg të degëzuar, dhe pikërisht pozicionimi i lidhjes dy fishe duhet gjithmonë të specifikohet. Në rastin e etanit, pra në qoftë se kalon nga etan në eten, nuk specifikojmë dot lidhje dy fishe, sepse ne dim kemi dy atome karboni që janë të lidhur me njëri tjetrin me anë të lidhjes dy fishe dhe numri atomeve të hidrogenit do të jetë 4. Që kështu nuk kemi pse të përcaktojmë lidhjen dy fishe, është e ditur se ku vendoset lidhja dy fishe. Por duke kaluar tek numrat trendor më të lartë, pra tek numri i karboneve 4, 5, 6, 7, 8 e kështu me radhë, duhet ne duhet mos që ju ta vendosni pozicionimin e lidhjes dy fishe për të quajtur të sakt të gjithë ushtrimin që juve ju paraqitet. Për alkinet ekziston e njëjta emërtim, pra e njëjti rregull për emërtimin e hidrokarburit, por kemi në këtë rast kalojmë nga lidhja dy fishe në lidhjen tre fishe midis atomeve të karbonit me njëri tjetrin. Se mos ndoshta ju shkon në përmend të bëni lidhje tre fishe midis karbonit dhe hidrogenit, sepse është e pamundur dhe nuk ekziston. Nuk ekziston në një teori që të shfaqet lidhja tre fishe midis elementit të karbonit dhe elementit të hidrogenit. Gjithmonë lidhje dy fishe dhe tre fishe t'i keni të fiksuara tek hidrokarburet e pangopura ekzistojnë midis karboneve me njëri tjetrin. Dhe pastaj valenca e karbonit gjithmonë 4 në komponimet organike, karboni shfaq valencën 4, duhet të plotësohet me hidrogen. Në rastin e hidrokarbure, po flas gjithmonë në rastin e hidrokarbureve të pangopur. Atëherë formula e përgjithshme e një alkini është CnH2n-2. Krahasuar me formulën e përgjithshme të një alkani, ne e pam që ishte CnH2n+2. Në këtë rast kemi CnH2n-2. Kemi 2, pra atome hidrogen më pak në krahasuar dhe me domethënë krahasuar me alkenet e 4 atome hidrogen më pak krahasuar me alkanin, sepse pikërisht është prezenca e lidhjes tre fishe ajo që kushtozon dhe redukton numrin e atomeve hidrogen të pranishme në formulat strukturore të hidrokarbureve të pangopur, në këtë rast të alkinit. Përveç hidrokarbureve të ciklike, pra aciklike ose lineare, ekzistojnë dhe hidrokarbure ciklike, tek rasti i cikloalkaneve që ju i keni të quar dhe të cikloalkeneve. Cikloalkan është shumë e thjeshtë për ta emërtuar, sepse mjafton të vendosni parashtesën ciklo përpara emrit të një alkani. Në qoftë se keni pra pentan, ju thoni dhe shikoni që ai është vendosur në një cikël pentagonal me 5 konde apo në një cikël heksagonal me 6 konde, menjëherë juve keni shumë të thjeshtë, keni një pentan, i vendosni pra përpara emrit pentan një ciklo dhe keni emërtuar kështu ciklopentanin, pra cikloalkanin tuaj. Asnjëherë duhet të kujtoni gjithmonë një ciklo, pra një ciklo pentan ose një ciklo alkan nuk është pranjes gjithmonë nga noja e barabartë me 3, nga numri atomeve të barabarta me 3. Asnjëherë nuk nis nga numri i atomeve 2, pra nuk mund të formojmë një cikël ne, një cikël
alkani me dy atome karboni. Jo, asnjëherë nuk ndodh. Gjithmonë fillojnë pra në një cikël, për shembull në një trekëndësh, në kulmet e një trekëndshi ju mund të vendosni tre atomet e karbonit dhe pastaj të plotësoni me valencën, pra me hidrogen dhe të formoni ciklo propanin tuaj. Dhe unë e kam theksuar që ju ta fiksoni që formula e përgjithshme është e njëjtë, pra e një ciklo alkani është e njëjtë me një alken, është CnH2n. Dhe kam thënë që n-ja duhet të jetë më e madhe ose barabartë me 3. Pra fillon cikli i një alkani nga numri i atomeve i barabartë me 3 e më tepër, 4, 5, 6, 7, sa të dëshironi ju apo sa ju është dhënë juve në ushtrimin për katës. Përveç cikloalkaneve kemi dhe cikloalkenet, por cikloalkenet janë homolog ndryshe me formulën e tyre, por jo, do me thëmë me formulën e përgjithshme, por jo me formulë strukture, asnjëherë me formulë strukture ndryshojnë radikalisht, sepse një ciklo alken është i vendosur në një cikl pentani apo hexani, pra në një figurë gjeometrike ndryshe, trekëndore, katërkëndore, peskëndore ose gjashtëkëndore, janë të vendosura në kulmet e kësaj figure, janë të vendosur atomet e karbonit, dhe në rastin e një ciklo alkeni që keni të pranishëm lidhjen dy fishe, keni gjithmonë formulën mos e harroni të përgjithshme CnH2n minus 2, ku i njëjti pra rregull ekziston edhe për emërtimin e një ciklo alkeni, gjithmonë do të vendosni para shtesën ciklo, në rastin kur keni një propen ose një buten, do të emërtoni ciklo buten apo ciklo propen. Këtu, te ky slider, ju unë kam vendosur numrin atomeve të karbonit e kolona e parë, formulën molekulare të kolona e dytë, formulën racionale ose strukturore të kolona e tretë dhe emërtimin të kolona e katërt. Pra, në rastin ku numri atomeve të karbonit jemi gjithmonë tek hidrokarburet e ngopura të kalkanet. Në qovë se numri atomeve të karbonit është 1, atëherë, formula molekulare është CnH2n plus 2. Pra, karboni 1, hidrogeni 2 herë 1 plus 2, 4. Pra, kemi të bëjmë me metani. Parashtesa është met. Dhe, pra, pashtesa anë me qënë se është një hidrokarbur i ngopur. Në rastin e dytë, do të shkruajmë formulën molekulare duke zbatuar formulën e përgjithshme të alkanit CnH2n plus 2, për numrin e karboneve 2, hidrogenet janë 6, formula strukturore ose racionale është CH3CH3 dhe emërtimi është etan, pra et për numrin e atomeve të karbonit 2, prop për numrin e atomeve të karbonit 3, but për numrin e atomeve të karbonit 4, pent për numrin e atomeve të karbonit 5, hex numrin e atomeve të karbonit 6, hept numrin e atomeve të karbonit 7, oct numri i atomeve të karbonit 8, non numri i atomeve të karbonit 9 dhe dek numri i atomeve të karbonit 10. Deri këtu, pastaj emërtimet me numra më të larta të atomeve të karbonit nuk parajepen, por 10 numrat e parë, ju duhet të me thonë emërtimet ose parashtesa për se cili numër korespondent të atomeve të karbonit duhet i keni të fiksuara për mëndç. Dhe duhet i mbani mënd për të emërtuar struktura voluminose me varg të degëzuar të atomeve të karbonit. Te slajdi pasardhës, kemi, unë kam përdorur, 4 antarët e serisë homologe të alkeneve. Dhe për të dalluar ju praninë e lidhjes dy fishe, e kam përdorur këtë lloj slideri. Rastin e parë kam ndërtuar etenin. Eteni është C2H4. Nga është C2H4, et për numrin atomeve të karbonit 2 dhe numri atomeve të hidrogenit, respektivisht del nga formula e përgjithshme e një alkeni që është CnH2n, pra 2 herë 2, 4,
Kjo është formula molekulare ku shkruajm 2 atomet e karbonit të pranishme me lidhje 2 fishe dhe pastaj valenca 4 plotësohet me 2 hidrogen të karboni i parë dhe 2 hidrogen të karboni i dytë. Nëse doni të shkruani formulën e strukturës, pra të formulën e hapur të etenit, e keni të paraqitur te kolona e fundit. Rasti dytë është propeni. Edhe këtu nuk është e nevojshme të thoni propen 1 apo propen 2, sepse dihet që lidhja 2 fishe vendoset në fillim të vargut. Si ta vendosni lidhjen 2 fishe majtas? Si ta vendosni lidhjen 2 fishe djathtas? Po i njëjti numërim do të ekzistojë, sepse kemi atomi karbonit që është në mes, është simetrik i ndarë nga të dyja atomet anësore, që kështu nuk është e nevojshme të vendoset numri gjithmonë pas emërtimit propen 1 apo në propen 1, sepse gjithmonë propen 1 do të jetë si majtas si djathtas. Në rastin e butenit po. Në rastin e butenit duhet ta vendosni theksin ku është pozicionuar lidhja 2 fishe. Në këtë rast është në fillim të vargut. Kemi një buten 1, pra kemi C4H8 në formula molekulare, kemi një formulën racionale të shkruar dhe atom molekulare të strukturës, pra të hapur në kolonën e fundit. Mund të jetë buten 1, por mund të jetë pra një seri homologe e saj, mund të jetë dhe buten 2, pra ekziston 50-50. Ky për shembull, nëse ka raste të ushtrimeve, ky lloj alkeni në natyrë ekziston 50% buten 1 dhe 50% buten 2. Në rastin e pentenit, kemi emrin penten 1, ka marrë gjithmonë vendodhjen e lidhjes 2 fishe gjithmonë në fillim të vargut. Po ti shikoni në të katërta rastet janë gjithmonë në fillim të vargut. Por ekziston pra me përqindje, ekziston 33.3% në formën e penten 1-shit, pra ku lidhja 2 fishe është te karboni i parë, penten 2-shit ku lidhja 2 fishe është te karboni i dytë dhe penten 3-shit ku lidhja 2 fishe është te karboni i tretë. Pra ekziston të treja mundësitë në rastin e pentenit. Dhe në rastin e kolonës së fundit keni të përcaktuar formulën e strukturës për penten 1-shin. Në rastin e sliderit të dhënë, atëherë ju e shikoni që unë i kam marrë qëllimisht për t'i fiksuar ju më mirë rastin e pikërisht hidrokarbureve ciklike, në këtë rast të ciklopropani, ciklobutani, ciklopentan dhe cikloheksan. Ju thash që formula e përgjithshme është homologe me formulën, ju kujtoni dhe mbani mend, me formulën e alkenit, CN2N, ku gjithmonë N-ja që përkon me numrin e atomeve të karbonit duhet të nisi nga një N e barabartë ose më e madhe se 3. Asnjëherë ju nuk mund të ndërtoni një cikël alkani me 2 atome karboni. Pra ju e shikoni që në rastin e parë është marrë një trekëndësh dhe me qënë se numri atomeve të karbonit është 3, 1, 2, 3, i vendosur se cili atom karboni bi kulmet e një trekëndëshi, atëherë në këtë rast ne kemi të bëjmë me një ciklopropan. Rasti i dytë është një katror, pra një cikl i një katrori, pra kemi një ciklobutan, sepse në kulmet e një katrori, ose në kulmet e një katërkëndshi janë të vendosura karbonet dhe valenca e atomit të karbonit plotësohet me hidrogjene që ju mundet edhe në qoftë se nuk e dini këtë pjesë duke u nisur nga formula, me qënë se keni 4 atome karbon, CN2N është formula e përgjithshme një cikloalkani, atëherë gjeni kollaj që numri atomeve hidrogen do t'i jetë 2, 4, 8, dhe në këtë rast numërojmë që ose janë 8, 2, 4, 6, 8, pra kemi të bëj me një ciklo butan, kështu ndodhe me një ciklo pentan dhe kështu dhe me një ciklo hexan të paraqitur në dy figurat e më poshtme. Atëherë kjo është një përmbledhje e atyre që unë thash deri tani,
Klasifikimi i hidrokarbureve bëhet në hidrokarbure të ngopur dhe të pangopur, dy grupe të mëdha. Në hidrokarbure të ngopura i kemi vargore, që i kemi me varg normal në rastin alkaneve, që janë të pranishme lidhja një fishe karbon-karbon, dhe alkane ndajen në dy nën klasa të mëdha, në alkane me varg linar, me varg normal. Në këtë rast kemi rastin e butanit dhe me varg të tekzuar. Në këtë rast kemi emërtimin e metil 2-propanin. Dhe përveç alkaneve në hidrokarbur të ngopur kemi dhe ciklo alkanet. Janë të gjitha lidhjet karbon. Karbon janë një fishe dhe ju e pat dhe tek slajderi i më parëshëm që karboni nuk ishte të pranishëm lidhjen dy fishe tek një ciklo alkan. Pavarësisht se ka formulën e njëjtë me një alken, kjo nuk do të thotë që karbonet, pra ju e shikoni që karbonet nuk janë të lidhura, pra në cikl nuk janë të lidhura me lidhje dy fishe, por janë të lidhura me lidhje një fishe. Dhe kolona tjetër, pra grupi tjetër, është hidrokarburet e pangopur, që dhe këto ndajnë në hidrokarbure ciklike dhe vargore. Në rastin e hidrokarbureve të pangopur vargore, ne i pam që i kishim me prani të lidhjes dy fishe. Në këtë rast kemi praninë e një alkeni dhe në këtë rast ne kemi po të numrojmë, nisim numrimin 1, 2, 3, 4, do të kemi rastin e buten, pra buten dyshit, lidhja dy fishe është e vendosur tek atomi i karbonit të dytë të lidhur me njëri tjetrin. Në rastin pastaj të lidhjes tre fishe gjithmonë tek hidrokarburet e pangopur, kemi pranin e alkineve dhe si hidrokarbure ciklike, ne pam do me thënë që janë ciklo alkenet, por janë edhe arenet që janë pjesë e pikërisht strukturës ose dhe më thënë strukturës së përgjithshme që nisin arenet dhe formohen të benzenit. Pra të benzenit që kemi pranin pra të lidhjes dy fishe tek se cili atom karboni. Ju e shikoni dhe këtu. Një nga reakcione tipike ku bëjnë pjesë hidrokarburet janë reakcionet e djegjeve. Pra gjithmonë në momentin kur ne e shikojmë në për formula apo në për ushtrime që thuhet që reagon metani, propani, butani, pra një hidrokarbur apo alkeni apo dhe alkini me oksigenin e ajrit, gjithmonë ju duhet të fiksoni që produktet e reakcionit do të jenë ujë dhe dioksidi i karbonit. Këto janë reakcione shumë egzotermike që çlirojnë shumë nxehtësi dhe janë tipike reakcione të hidrokarbureve. Unë e përmenda edhe në një orë seminari që kam shpjeguar për nxënësit e klasave të nënta, që ishte një test që unë kisha përzjedhur dhe thuaj çfarë më përcaktoni një reakcion në të cilin kemi shndërim të komponimeve organike në komponime inorganike. Pikërisht reakcionet e djegjes janë reakcionet tipike, pra të shndërimit të komponimeve organike, pra hidrokarbureve, në këtë rast, në të dy shembujt, është shembulli i parë është metani dhe shembulli i dytë është propani, kemi një reakcion djegje me oksigjenin e ajrit, na prodhohet dioksidi i karbonit dhe ujë. Është barazim kimik, unë e kam kthyer në barazim kimik, ju mund të ta ktheni vetë pa i parë koeficientët përpara se cilës substancë mund të ta përdorni vetë të dyja reakcionet për të ushtruar dhe për të zbatuar dy videot që unë kisha hedhur për kthimin e reakcioneve kimike në barazime kimike. Mund të ushtroni veten në këto dy reakcione për t'i barazuar ato pa parë koeficientët që unë kam vendosur. Është, siç e thash edhe në fillim të leksionit, është një temë shumë e gjerë dhe e cila vërtet do një kohë shumë të gjatë që të mund të ndahet në disa për të asimiluar më mirë të gjitha njohuritë tuaja. Unë e kam ndarë në disa nën leksione të tjera, me kaq e përfundoj leksionin e parë me klasifikimin dhe emërtimin e të gjitha hidrokarbureve ku janë shumë të rëndësishme,
sepse përcaktohen një numër i madh ushtrimesh, sipas qupakut jepen formula të ndryshme të degëzuara apo ciklike apo në varg lineare ku ju duhet t'i emërtoni apo dhana sjelltas ku ju është dhënë emri i formulës dhe ju duhet ta shkruani atë. Pra, mundet të ushtroheni edhe në bazë të videove që unë kam hedhur për emërtimin, e kam vendosur theksin në dy video për emërtimin e hidrokarbureve, por do të kemi dhe një tjetër për emërtimin e tyre, ndoshta pak më komplekse, tani që unë përmenda pjesën e cikloalkaneve dhe cikloalkeneve për të bërë dallimet midis tyre. E rëndësishme është që ju të fiksoni emërtimet e tyre. Çfarë ndodh pra kur kalon nga alkan në alken, si ndryshon emërtesa, por parashtesa për rastet, për të gjitha rastet, mbetet e njëjtë, pra nuk ndryshon parashtesa me numrin atomeve të karbonit. Ajo që ndryshon është pra ajo që bën të ndryshme është prania e lidhjeve, dy fishe apo tre fishe apo në rastin e cikloalkaneve prania e ciklit, që ndryshon emërtesën. Sepse numri atomeve të karbonit, qoftë është dy është i njëjtë, pra et vendoset gjithmonë parashtesa dhe nuk ka ndryshime për to. Me kaq, ju falenderoj për leksionin. Miru pafshim.